Baruti. Lleshi. Hodaj. Pastaj Gaxhi me të majtën e tij. Deliu. Doda. Blloku në këto pikë të para. Ka rivalitet midis të dyja skuadrave. Me eksperiencën e Irgen Hodajt. Gaxhiri. Që me fjerë Partizani në sulm Baruti Osman Qepa. Nuk arrin të barazohet rezultati në 8-8 Gaxhiri. E... Sigurisht që janë se në prag të kampionatit, kujtojmë që në javën e parë të kampionatit, Do nga vija e dytë Osman Qepa përballë bllokut tresh të Studentit. Lleshi Gaxhiri e në fund çahet blloku i Partizanit dhe kjo Gaxhiri në pozicionin numër 4. Shërbim i mirë, ka pritur Betani. Pastaj Gaxhiri mbyll Doda në bllok. Edhe një herë Gaxhiri. E këtë herë nuk arrin Doda të bëjë bllokun. Me rrjetë Muça. Shumë i fortë shërbimi i tij Betani, Hodaj, Gaxhiri nga vija e dytë, e saktë. Metani, Hodaj, Gaxhiri, në fundore Qepa, Deliu. Godet fort Hodaj për blloku dysh i Gaxhirit me Hodaj. Gaxhiri. Qep. Gaxhiri, tjetër çarje blloku i Kris. Metani. Pastaj vjen Gaxhiri nga vija e dytë dhe nuk arrin. Deliu. Metani, Hodaj, pastaj Gaxhiri, gabon do. Hodaj, Gaxhiri, e për Hodaj, pastaj Gaxhiri, në fundore Qepa, Doda. Gaxhiri, e pushimi i parë, Kërkohet nga Ylli Tomorri 19-18 për Partizanin. Kërkohet numri 20 Krasniqi. Gaxhiri e një palë duhet. Përtej trofeut, duke Hodaj, përsëri Gaxhiri, është Euma, kërkohet Rama nga Bunati në pozicionin numër 4, blloku dysh i Jakut me Gaxhirin. Bonati, Rama tjetër bllok fitues i Jakut me Gaxhirin, jemi në 8-12. Isufi. Gaxhiri dhe... Lleshi. Pastaj Gaxhiri vjen nga pas. Lleshi bllok tresh i Partizanit. Edhe një tjetër Gaxhiri e rrëshqet bllokut të Barutit. Hodaj. Pastaj Gaxhiri brë. Qepa. Edhe një tjetër Metani. Hodaj. Gaxhiri. Sërish nga shërbimi i mirë i tij, Hodaj, pastaj Gaxhiri, e pika 23.